Henrik Hipsen. Drama Shtëpia e kukullës. Në periudhën e tretë të krimtarisë së vet, në fundin e viteve 70 dhe në fillimin e viteve 80, Ibsen i trajton anë të të realitetit. Në këto vite, shkruan dramat Shtyllat e shoqërisë 1877, Shtëpia e kukullës 1879, Hiet 1881 dhe armiku i popullit në 1882. Në tërë sistemin e figurave dhe të idealeve, në këto drama, shkimtari synon të tregoj karakterin e lëkundshëm të botës që paracet, të zbuloj tragizmi që fshijet në jetën e herojve. Shpesh, dramaturgu paracet para, para historinë e personajëve dhe pa pritmas nxjerr nga e kaluara disa të fshehta që na bën të shohim ndryshe edhe ata edhe kushtet e jetës së tyre. Këto veçori të dramave me kompozicion analitik bën një mjet i fuqishëm për të hyrë në thellësi dukurive shoqërore. Tani pse ne drejton vëmendjen tek problemet shoqërore më të rëndësishme të aktualitetit. Prandaj këto drama ngjallën diskutime të ashpra jo vetëm në Norvegji, por edhe në shumë vende të tjera të botës. Në këto vite formohet drama shoqërore realiste e Ibsenit, me tiparet e veta themelore. Si pararendës, mund të merret pjesa bashkimi e rinis e vitit 1869. Me gjithse këtu, mizotrojnë elementet e komedis, nërsa dramat shëqërore realiste të Ipsenit, në bazën e vetë, janë gjithmonë tragjike. Këthesa në krimtarin e dramaturgut, shprehet sidomos tek shtëpia e kukullës, në qofë se protagonisti i dramës, shtylla e është i mashtrua si sa konqëm, hemleri i shtëpisë të kukullës, është njëri i panjol nga pikpame e moralit. A i është bashkëshort, baba dhe qytetarë shëmbullorë. Kjo gjëndje e bën kritikën më të fort dhe tablon më përgjithsuese. Zgjidhje e dramës nuk ka prirje pajtimi. Nora, ikën nga shtëpia e ardhme e saj është plot vështirësi dhe rëzike. Por heroina i pësenit nuk e hum të ruan, për kundë rëzi. Ajo del fitimtare. Dramaturgu i kësaj fitore, qëndron në faktin se ajo siel me vetë shkëputje e norës nga gjithë shka, me të cilën ajo ishte mësuar që fëmi dhe mbetet vetëm. Jeta në shtëpinë e saj është plot hipokrizi dhe falsitetë nora e urt, gjithmon e gëzuar, një nën dhe një grua e mirë, duke të sikur gëzon adhurimin e pak u dhe përkujdeset kujdeset të të shoqit. Por në të vërtet, ajo nuk është vetë se një lodër, ose më sakt, një kukull. Ajo nuk ka të drejtë të ketë pikpamit e veta dhe shijet e veta. I shoqi nuk i fletas një herë për gjera seriose. Edhe për kujdeset e ti në të vërtet, janë një loj tutele që diktohet nga vetë dhia e përsi së vetë. Helmerit, as i shko në përmënd se në jetën bashkëshortore, halët dhe provat më të rënda i ka kaluar e shoqa, e cila, duke synuar të ashpëton të ka marë para hua, dha, pak nga pak, një pun plot mundim, dhe po e paguan të vedë borgjën. Ndjenjën të dashuris si bashkëshorte dhe bi, E stuin atë në krim kundër ligjit. Megjithëse Fajde Xiu fillon ta përndjek, ajo për të mos shqetësuar të shoqin, detyrohet të luaj rolin e një gruaje të lumtur. Në këtë kontrast të thellë midis sjelljes dhe gjendjes së saj shpirtërore ngrihet e gjithë drama. Në fillim dnorës sa si shkon të ndërmend se veprimi i saj mund të dënojë me ligj. Ja hap syri të shoqi, kur i flet për dallaverë të vjetra të Fajde Xiu dhe kura i thotë se poshtërsia buron gati për herë nga dikimi i nënave të këshia, ajo nuk di nga të jam baj. Situatë ndërthure në mënyrë gjithë një e më të ndëllikuar, ajsa heroina mendon për vetë vrasjen. Nuk dyshon asë një se i shoqë është gati të bëjtë gjithë do sakrificë për të ashpëtuar, dhe pikërish për këtë, nuk do që t'i bjerë ati me qafe dhe t'ja prish jetën. Por, me të marrë një letër kërcenuese, helmeri tërbohet. I sulet të shoqës me qortimet të vrajda, i parathot një jet të frikshme, plot poshtërime, e ndalon të rrisë fëmijët që të mos i prisha dhe ata. Ndodhë, që fajtë gjiu, u helmerve kam bjallin e norës. Ky shpëtimi pa pritur, ja ktheu e ku librin shpirtëror dhe të mburit. Përsëri ai e mbulon orën me fjalë për këdhëlse. Ajo përsëri bëhet kukula, zog e ti. Nora e ndërpret dhe i propozon të ulen dhe të flasin për gjithë shka që ka ndodhur. Ajo i tregon greminën që ndodhej në mes tyre, duke i quajtur e tur martesën e tyre një bashketes të rëndomt, vuajtjet e jetës dhe goditja trullosëse që i dha egoizmi të shoqit e bëj një njëri të fort, që vendos të bëj një jetë për të pavarur me përpjekje shumë të forta. Shtopia e kukullës u quajt para se gjithash një vepër e shkruar në mbrojtet e emancipimit të gruës. Më vonë, në vite 1898, autori thotë, Unë nuk duhet të pranoj në derin, se e kam dihmuar në mënyrë të vetë dish me lëvizin e grave. Ma ti nuk e kam pasur të qartë thejlbin e saj. Ajo qështje, për të cilën luftojnë gratë, mua më duket ndër njërzore. Drama u prit, me zemërim nga shtypi i Skandinavis dhe i Evropës. Në disa teatru Gjermane, vijen në sken me fund të ndryshuar. Në një letër, i shkruan të se, duke pasur frikën e ndryshimeve arbitrare, i kishtë dërguar vetë për këthyësit të vetë, për të apërdoru për në një rast ekstrem, një skic të një varianti në bastë të të cilit, në fund të dramës, Helmer e qonë në orën të kdera dhomës së fjetës së fëmive. Zhvillohet një shkëmbim replikash. Nora, lëshohet e këputu në një karige pranë derës dhe bie përdja. Këtë ndryshim, a i vete quante një përdhunim barbartë dramës.